përmend. Kur nuk i kam thënë I kam thënë faleminderit e gjitha. E ha, jo e Jo, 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 të më vish 2-3 herë të më bësh mu, mu e, ndërhyrje koti në debate ku unë ndoshta kam nevojë për një mbrojtje të vogël, sikur e kam mbrojt, jo, Miri, të lutem. Hajde tani. Ke tu bo debate, që thash unë thash, mos hini në gjynah, thash se mund mos ta ketë mshef kjo, thash shumit. Po thash, ti si vaj, thash kontrollon, shko me gjujt isha të Nxirja, Jo, nxirja, jo, jo, nxirja, ta jo, ta bëj kurista. Jo, Do me fitu Brike, Brike, Shkoj atë bëri. Ti Atë ke bëri. thënë, ti Atë ke bëri. thënë. Shkoj dhe pa. Qo, qo me shko hidhi rrobat e tuaja kur unë e kisha bo këtë gjë dhe kemi fol shumë mirë bashkun e ti dhe ti e dishe Po pse këtë gjë shkove që e bëre kam pastaj bërë. o ju Elta Ti që e se lodhemi dishe kokë këtë me gjë, këtë mohabet. Brike, a, dhe u. nuk e kuptova, thash o Brike, pse tu ndërhy kur ti e di shumë mirë që e kam bërë këtë gjë. Njerëzit jashtë e kanë Okej? pa, e kanë Ore, pa pse se zgjodhe si ti tani? ke mu poshtë, unë Jo, me ty unë nuk të kam hedh poshtë, Brike. Unë me ty më Jo, nuk kam nuk të kam hedh poshtë. Kështu që të lutem, ta Thjesht kërkoj besoj me që respekt. tani ka ma shumë nevojë mbrojtje në këtë Ta kërkoj. Në këtë jo rast. për atë gjë, jo Nuk për të atë kam gjë, hedh ta poshtë për kërkoj me shpëtimin. respekt. Vetëm mendova që tani mund të ketë ma shumë me nevojë. Kaq. respekt. Okej? Po Të jo që unë të mos hedha flasësh më poshtë. me mua, Ti e se nuk para du fare the, të flas jam e më me ty, nuk zhgënjyve, du të flas ti me më ty, the jam jam e në zhgënjyve dhe rregull. po Kaq. vajzë e dashur. Kur unë të kam thënë ty, Kur unë kam mos hajde me marrë bë për mu më ke shty, më ke sqarime. bë- më ke Nuk thënë të kam ik, shty kështu që Brikeni, ciao. Jo. Më ke shty Ti edhe e deshe mirë. me e përdor këtë gjë dhe aty më zhgënjeve totalisht. Aty më zhgënjeve totalisht. Argjo ka Po, Miri, a do t'i thush ti asaj? Pse futesh ti Miri? Pse futesh ti Miri që personali i Jena i banon, çfarë bën? Po pse futesh? Sepse merr Pse energji, futesh? merr energji, e du Pse të energji. futesh ti? E kemi këtu. Pse futesh? Ta them Është pse. gjë ime Po ta them pse, personale, sepse okej? është jam një banon.